ku të kapi Sofia. Më tregoj një çik çajën këto ngjyra. E kapi Sofia. Çfarë ngjyrë është kjo? Yeshil. Ja. Çfarë ngjyrë është kjo? Yellow. Yellow? Po shqip si themi yellows? Yellow. Si harrove mi? Shqip si themi? Yellow. Shqip, shqip. Yellow. Yellow është anglisht, shqip. Yellow. E? Dhe? E verd. E verd, bravo. Të ngjyrë është kjo? E kuqe. Kuqe. Po, anglisht i themi të kuqes? Red. Red, bravo. Të ngjyrë është kjo? Vëqill. Vëqill, bravo. Që ngjyrë është kjo? Pink. Pink, po shqip si themi pinku? Rose. Rose, bravo. Që kemi ndo një ngjyrë tjetër këtu? Çfarë ngjyrë është kjo? Yellow. Jo me mami, shqip e mirë. Orange. Orange, si themi orange is shqip? Portokalli. Bravo. Çfarë ngjyrë është kjo? Pink dhe rose. Rose, pink. Po kjo tjetra? Rotat si janë, që ngjyra? Yellow, white. White. Po shqip si themi white? Të bau. Bravo. Bravo.